për një gjuhë diplomatike për ta zgjidhur këtë situatë, sa do ndihmoj diplomacia për zgjidhjen e këtij konflikti, shpresojmë të pandezur deri më tani. Unë mendoj që diplomacia do të gjejë një mënyrë. Në një farë mënyrë Putini e ka rivendosur atë autoritetin e tij, edhe kërkon të që ta publikoj sa më shumë këtë gjë. Ndoshta tratativa diplomatike do të zgjate në funksion të kësaj gjëje për të emri Rusisë të dali gjithmonë. Por nuk mendoj që Putini të bëjë një zgjedhje të gabuar që të futet në luftë për një arsye. Për arsye sepse forca e Federatës Ruse është në qoftë se gjen zgjidhje komplementare me Europën. Fuqia e saj për të qenë një fuqi dominuese në botë është në marrëdhëniet që ka sidomos me Europën. Bile vetë diplomacia ruse ka insistuar që ajë të gjejmë një kompromis për arkitekturën dhe krijimin e zonave tona të influencës në një arkitekturë ndryshe nga NATO, po bashkëpërfshirëse me Rusinë. Në qoftë se Rusia do të dali kundër perëndimit dhe do të vazhdoj ofensivën e saj, atëherë nuk do mbetet gjë tjetër, hapësirë vetëm që t'i bashkangjitet Kinës, por trajtimi që do t'i bëj Kina Rusis, do t'jetë në një nivel të dytë dhe do t'u mbasi rëndësin që kërkon ajo. Pse? Për arsye se pse... Jo vetëm në hije, po e para nuk mund të krahasohet si nga ana ekonomike, ashtu edhe potencialisht janë duke qenë vend kufitar, gjithmonë politika e Kinës e shikon me shumë agresivitet hapësirat e mëdha ruse, sidomos të pjesës lindore të Siberisë, të cilat nuk janë të populluara, kurse popullësia e Kinës është shumë e madhe. Domethënë, një nga kontradiktat kryesore që pavarësisht marrëdhënieve tyre shumë të mira për konjunkturat dhe zgjidhjen e problemeve botërore, në fakt kanë një konflikt akoma dhe më të mëdha sa ka Rusia me Perëndimin, për arsye sepse është një konflikt eminent i fshehur që gjithmonë mund të shpërthejë dhe janë tendenca të duhet pak territor më i madh Kinës. Po i duhet patjetër pak nga Rusia. Po të kafshojë edhe në momentin e saj nuk ka paragjykime. Mund ta gjej, më të dobët në këtë rast? Po, në qoftë se humbet të lidhje me Perëndimin dhe gjithë Perëndimi e ndëshkon Vladimir Putini në një politik revanshiste ndaj Ukrainës dhe për të thyer rendin botëror duke bashkangjitur Kinës në një projekt tyre të përbashkët, atëherë sigurisht rruga e vetme më e dhimbshme do të mbetet të bashkangjitet Kinës, sepse Kinës në moment i intereson kjo politik në tentativat e saj për të marrë Tajvanin dhe për të siguruar me forcë çështjen e detit jugor të Kinës, që është një nga kanalet kryesore të transportit botëror me rëndësi strategjike e drejtë të gjithë popujve, siç është qarkullimi i lirë në det të hapur. Por në këtë kuptim, pozicionet e Putinit duhen menduar që do të jenë gjithmonë më të dobta nëse gjen një zgjidhje të tillë.